rikthyem në studio është gënderuar për të diskutuar për tenderin e disa milionesh të Kosovës. Për të diskutuar sonte me mua për këtë temë në studio kam ftuar Zotri Hysni Hoxha nga organi shqyrtuesi I prokurimit, Abdul Satar Ibrahimi, drejtori I prokurimit Kosovës dhe Lutfi Gashi nga kompania Elektra. Ne gjithashtu për këtë debat kishim ftuar edhe përfaqësuesin e kompanisë tjetër Monten, Zotrin Nezhmi Kastrati, mirë po, a I djenë në këtë studio të jetës në Kosovë, fase on nuk kam që ka me dalë në debat për këtim. Si do shtjetë, ne I këshimtuar për këtim edhe Zotin Hasan Preteni, drejtori agjencisë Kosovare kundër korupcionit. Mirë po, përgjigja e Zotit Preteni është kjo. Inderuar, këtë rast jemi duke trajtuar është shumë I ndjeshëm legjërisht procedura trajtimit në agjenci, është e mbyllur për publikun vendimi, Opinioni bëhet publik, më vjen keq, por nuk mund të marrim pjesë në trajtimin publik të rastit, I cili është në procedurë. Ju falenderoj për mikuptim. Natyrisht që ne e mirë kuptojmë këtë falënderim të Zotit Preteni, por gjithashtu presim që rastin ta përcjellim dhe të shohim rezultate konkrete edhe të agjencisë dhe të institucioneve tjera. Si do të thjet, ne debatin e vazhdojmë. Zoti Gashi, ju keni raportuar për këtë tender për në kallzo.com. Për publikon, a po në kalzoni qka është fjala, ku janë paknacit e juja se I përket tenderit në kosë nga vitit 2012? Faleminderit, unë jam Lutfi Gashi, përfaqësuesi I kompanisë Elektra, në këtë rast përfaqësuesi I konsorciumit Karalio and Elektra në këtë tender, I cili tender ka filluar me 8/11/2012 dhe është anulluar, është rishpall prapë në herën e dytë dhe herën e tretë po ashtu Në vitin 2013, që është me 3/4/2014, kemi marë pjesë pothuajse kompanitë e njëjta të cilat vazhdimisht kanë qenë në këtë ofertë. Dhe në mesin e katër kompanive, ne kemi dalë fitus, apo çmimi ynë ka qenë më I lirë se të tjerët. Dhe realisht, ne kemi pritë të gjitha procedurat të cilat janë me listë prokurimit. Ku gjatë kësaj faze, dhe më thonë, pasi që janë hap ofertat, përfaqësuesi I kompanisë Monten dhe Getra Engineering, me ka kontaktuar disa herë, që realisht kjo kompania jonë të tërhiqet nga konkurenca, me arsyen se çmimi jonë është I lirë, dhe për një gjë të tillë, ne do të merremi vesh, do të bëjmë kompromise dhe të kalojmë të çmimi I dytë i cili ishte për 419.000 euro më I shtretë. Kërkesa e tyre ishte që ne të lëshojmë pa, domethënë të tërhiqemi nga faza në këtë fazë nga gara dhe realisht ata të mbesin fitus. Kur e kanë pyetur se në çfarë forme mendojnë, Ata, ose aji, konkretisht, me sugjeron që e jotja është që vetëm të mos ankohesh. Unë e ka marrë në mënyrë, fillimisht, e ka marrë shumë e qetësi dhe nuk kam pranuar asnjë kompromis dhe asnjë bisedë të zhvillohet në këtë drejtim. Dhe në fazën kur realisht... Vetëm të qartësoj se ne, për këto që ju pothuani, Zoti Gashi, shikos ndëruar, ne e kemi pyetur përfaqësuesin e kompanisë Monten, Zoti Nezhmi Kastrati, ai ka mohuar të gjitha këto që pothuat Zoti Lutfi Gashi. Si do që tjetë, nuk e para se me kalu të problematika. Apo na shpjegon, nuk e kam qartë për publikun tenderi. Për çka bëhet fjalë, çka janë instalimi grupeve mace në kufirin mes Kosit, Kekut dhe operatorit të sistemit Shqipërisë? Instalimi grupeve mace janë pajisje mace të cilat me rastin e privatizimit të operatorit të sistemit shpërndarës, apo në këtë rast kesti, ketësi është paraqit nevoja që në mes të tyre të ketë edhe një matje të cilat do tjetë shumë më korrekte sa që është deri më tani. Dhe kjo është një projekt I cili e thash edhe njëherë. Ka filluar në vitin 2012 dhe vazhdon... 2012 jemi në tetor, po imë në tor 2014, që 2 vjetë është të silë që këtë tendera? Absolutisht. Ashtë qaq problematik? Unë mendoj që nuk është problematik. Procedurat të cilat janë zhvilluar, unë besoj që nëse më lejohet në kronologji komplet të spjegohet, do të vim në përfundim se këtu kanë pasë ndërhyrje të jashtëzakonshme si të autoriteti kontraktus dhe përfundimisht edhe të OSHP-ja. Dhe unë përdu me vazhdu që në këtë fazë, masi që jënë pa çmimet, dhe më thanë kur publikisht hapën çmimet, prapë po I njëti përfaqësuesi kësaj kompanije me thret në telefon dhe më thëtë që
duhet të tërhiqesh sepse është mirë për të gjithë. Dhe unë ja kum boni pyetje kështu tekstualisht. Si mendoni që unë të tërhiqem kur ne veç jem të shpallur si fitues? Thot, nuk është problemi yti, problemi është që ti të mos ankohesh për kost dhe në OSHP, sepse ai ton kuon më kërcënon se do të ankohemi në OSHP dhe ti e din që në OSHP mund numri të eliminu. Dhe përfundimisht çysh mundën me të eliminu zoti Gashi se ne përmes, kemi përfaqësuesin nuk e kemi përfaqësuesin Montenin për me ditë. Ai ka muhut gjithë ato që ju po thoni. Përmes ndikimeve të cilët unë paraprakisht i kam ditë që do të ndërhyjnë njerëz të cilët kanë pas lidhje shumë të ngushta me kompanitë për të cilat po flasim dhe nikosisht kanë qenë ku? Në ekspertët shqyrtues. Dhe nikosisht kanë qenë edhe ekspertë shqyrtues të OSHP-s. Ha, dhe ta shpjegona për publikun. Ju po thuni që e keni fituar një herë tenderin, pastaj është anulu. Dhe pse? një dit para se të skadoj afati për nënshkrim të kontratës, konsorciumi Monte and Gentra Engineering deponon kërkesën në OSHP si pas gjetjeve të cilat ata realisht janë të prezentume. Kur e keni fituar të nderin? Hera sot ka qenë e hapjes të nderit? Hera apo tret. Herën e tretë. Kush ka fituar dy herat e tjera? Herën e parë nuk ka fituar askush, është anulue me arsytimin se nuk ka pas dy kompanit përgjeshme. Është anulu nga? Nga autoriteti kontraktus kost. Herën e dytë nuk ka marë pjesë nuk kemi marrë pjesë për një arsye që edhe kjo ka të bëj me absolutisht me autoritetin kontraktus, sepse partneri konsorciumit CNG nga Slovenia i cili ka qenë partner fazën e parë me neve, është detyru apo është ftu thjesht nga zyrtarët e kostit dhe është sjell në zyrat e kostit dhe ju ka prejudiku dhe ju ka thjesht ju kanë thonë se kënë me kënë duhet të shkonë në tender, po nga kosti, dhe e shini kronologjin e hapjeve, mandej CG-a me cilin kompani është prezente në këtë tender. Mirë po mendoj që për këtë fazë kjo nuk do t'jetë tem, sepse të gjitha këto janë të deponu me dikun tjetër dhe besoj që të bërdalin. Jo, veç spjegona qka është rëndësia e tenderit, rëndësia për qytetarit, qka është rëndësia që ti tenderit, a është me ditë sa rrymë për shkanë, asë që janë këta njësor, matës momentalisht, a janë vendosur? Jo, janë një pjesë e tyre janë, po thashtë, realisht në thashtë, në fazën kur është privatizu operatori i sistemit shpëndarjes, në këtë rast keci, është paraqit nevoja që kosti dhe keci të kenë një kufi ku dhjetë kush sa merë prej kujtë merë. Sikur që është përshama procedura nga gjenerimit e kosti, nga kosti të operatorit shpëndarjes dhe prej operatorit shpëndarjes dhe të konsumatorit fundit. Pra, fjalla është për njësor, për me ditë sa rrimë për merë njësorin operator në zveti, kiku nga keci apo e kondërta. Zoti Ibrahimi, pse që dy vjetë këtë ndërë është hena tajter, këtë tajte, po nuk keme rezultat. A është qa që nënësishëm? Pse këto probleme? Pari, nuk shë me thonë dy vjetë, se vetë Zotë Njëgashi të regoj që hapja e këti të nderi për herë të parë është bo në fillim të vitit 2013, dhe më thonë nuk është 2012. Dhe anulimi këti të nderi ka... Jemi në gatim fonë 2014, që është dorë? Po, në kemi kry për një vjetë e gjysë, dhe tëtë, nuk është... Një vjetë e gjysë, një të nder. Kompleksiteti i këti projekti është i madhë edhe rëndësia këtë projekti është shumë e madhe. Autoriteti kontraktus kost ka dashtë të vi gjithësësi dhe të një kvalitet i ofertave të në të cilin ka ardhë në herën e tretë. Ashtu si shëdin Lutfi Gashi, që është të prezent, edhe të gjithë njerës që kanë qenë të involvumë në këtë ndër, ofertat e fundit të setë kanë ardhë nga të gjithë operatorët, nga kuptimi kvalitativ, teknik, janë të nivellit shumë të lartë. Të më thënë, është teknologjia ma e mirë e cila sot implementohet të për gjitha vend dhe... Mira, nuk kanë qenë dy herat e para? Jo, nuk kanë qenë. Sigurisht nuk kanë qenë këto teknologji, jo me bindu në 100% dhe ka pas arsye shumë forta, përse është anulu të nderi dhe sigur të mos kish pas arsye, të gjitha operatorët kanë pas drejt të ankohen, të gjithë kanë qenë vendishëm, asë njëri së shtanku, në thonë, një konë shumë qështje të kjarta në dy herët e para, se të ndiri nuk është i përgjeqëm. A i një anku në dy herët e para, zote Gashi? Unë deklaru më dhe njështë që unë kam qenë prezent në këtë tender në herën e parë, nërsa herën e dytë nuk kam qenë në pamundësi, sepse operatori, partneri e më merët 3-4 ditë para se të dërzoj ofertën, dhe nuk kam pas mundësi me dërzu. Dhe herën e parë nuk kam bo ankes,
për shumë arsye, domethënë sepse ka qenë një projekt që absolutisht është i rëndësishëm të veçantë dhe ka qenë një projekt i cilën mund të themi që ka pas të meta edhe nga vetë autoriteti kontraktues për disa specifikime të cilat nuk i kanë pas të qarta dhe në realisht jemi pajtu. Jemi pajtu që ajo duhet përsëritet dhe ashtu edhe ka ndodhur. Mirë, Zoti Ibrahimi, a keni thirrë në zyrë kompaninë slovene dhe më thonë që mos më shku me kompaninë Elektra? Unë atë kompani slovene të cilën zotënjë për e përmend, asniherë nuk e kumë pa, nuk e njofë, asniherë nuk ka marë kontratë ne, edhe me kënë ka kontaktu, unë nuk e di. Zoti Vashit, ashtë qarëm këtë detaj, a ka pas kontakte? Me zyrtarin kërësor të prokurimit, kompania në fjallë nuk është vërtit kur se ka kontaktu. Së taku me juve? Kur. Zoti Vashit, a ka pas kontakte? Unë ndë që informatat të cilën tani po flasim, mbetet me kash, sepse këto deklarata dhe këto informata janë shumë, absolutisht po, dhe decidivisht menageri kësaj kompanije më thotë, më vjen shumë kesh, po arsua pse unë nuk të lajmërohëm telefon një kohë të gjatë, ka qenë se unë në atë kohë kam qenë në Prishtinë, dhe detyrimisht më jam detyru me shku me një kompani tjetër, për cilën më kanë garantu se mund të amersh projektin. Po, unë mendoj që për këtë qështje, kjo është qështje e prokuroris dhe drejtsis dhe nuk kisha do shumë me umarë me këtë qështje, sepse është komplet është një artikull krejt tjetër për kësojt për qëfar natë tani këmbo. Ku i keni ju paknatësit, atëherë për këtë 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 këtë? Edhe njerë po këtëna, më falë, lutë poshë njerë, edhe njerë po këtëna. Përfaqësues i kompanis CG me zyrtarën kërësorë prokurimit Kostit, asë njëherë në këtë jetë nuk ka kontaktu, asë nuk e njefë kush është. A ka kontaktu me të këtë tjetër, une nuk e më kontaktu. Jo, me njofë të njefë një. Jo, nuk e njofë. Nuk e njofë një? 100% nuk e njofë. 100% nuk e njofë. Se është kompanije cila asë një herë, asë një projekt në kost nuk e kanë. Jo, absolutisht, e s'ka qenë, s'ka pasë, sepse për herë, por ka qenë me mu dhe herën e dytë ka vazhdu, dy herën atjera ka vazhdu me Komtelin. Me kompanijin Komtelin, cila, une edhe njerë po thamë, Julius, nuk është temë kjo, arsua që unë këm bo kalzim, është rasti tret kur unë shpallën fitus nga autoriteti kontraktus dhe komplet procedura. A dhe spjegon atë për me kalu të shpën, nga kush me ndoni që ka bëhet e pa drejt, kur ju herën e tret e fitonet të ndërët? Herën e tret e pa drejta është zingjirë, fillu, dhe më thonë, nga eksperti fillon, gjeneza fillon, nga eksperti shqyrtus më branda OSHP, i cili është eksperti jashtë me procedurë, zoti Hoxha e dinë si për zgjidhen, dhe vetë paneli shqyrtus, këthimin e rivlerësim Londën, mandej, këtu më ndoj që sfidohet, apo futët në loj, dhe autoriteti kontraktus komplet në ta, futët në loj, qështë futët në loj, zotë Gashe? Nëse e spjegojmë kronologjin, kjo do të ishte shumë në nëci për opinion. Në rastin kur unë shkoj në panel shqyrtus, kër në afton të balafaqohme, në OSHP, eksperti shqyrtus Ardian Hasani është ingjinier, për këtë lami, nuk merë pjesë në atë seansë. Dhe më thonë, në seansë ishin të gjithë antarët e bordit përfshirë dhe zotin Hoxha. Së është kjo problem? Vetëm një moment, lutëm të asëqaraj. Së është kjo problem? Është problem sepse aji ka mbi bazën e gjetjeve të tina, gjetjeve po thonë teknike, të tina unë eliminona. Dhe është në procedurë ku realisht në basë gjetjeve të ekspertit balafaqohen palet të cilat gërshetohen këtë rast. Dhe në atë rast, pjesëmarës në këtë panel janë dëgjithantarët e bordet panelit shqyrtus, përfshirë dhe zotin Hoxha, zotin Abdulsatar Ibrahimi, si përfaqësuesi autoritetit kontraktus, përfaqësuesi i kompanisë Monten dhe Getra Engineering, që ishte ankus në këtë rast, dhe ne si përfaqësues të konsorciumit Karelia Elektra. Mirë, po e spjegoj, po e marë përgjigjen, është me rëndësi kjo si ka rrjedhë. Mbledhja ka shku ashtu si pas procedurave që i ka përcaktuar regulorja o shëpës. Dhe më dhëmë fillojnë nga kryesusi që në këtë rast ka qenë Ekrem Salihu e deri të gjithë antartë të cilët ishin prezent. Dhe i fundit isha unë, dhe më dhëmë si përfaqësues i kompanisë tonë. Vretja ime e parë ka qenë që realisht unë kam tentu me spjegu si ka rrjedhë komplet në gjarja, dhe Zoti Hoxha ka ndërhyrë dhe ka thonë kjo çështje nuk duhet paraqitet, sepse nuk është çështje e OSHP-s lidhur me presionet që mu kanë bë. Atëherë kam thonë kështu, në bazë të rregullorës së OSHP-s, punës OSHP-s,
Zoti Ardian Hasani e kam cek edhe nenin ku thuhet se është konflikt interesi. Është konflikt interesi sepse Zoti Ardian Hasani ka qenë punëtor I punësuar në kompaninë Monten dhe Monten para se të vije eksperti I OSHP-s. Po vetë Zoti Ardian Hasani ka qenë punëtor edhe juaj po, po, në KEK. Po vetëm dhe un kam kërkuar dhe un gjatë bisedës Zoti Hoxha ka ndërhyrë dhe ka thonë Kjo nuk vlen tani se o dash me thon fillim. Unë mendoj që Hadi që po dëgjojmë, jo, po dëgjojmë zotin, zoti Hoxha o adreson disa çështje sa I përket rolit të OSHP-s. Sigurisht që jeni shumë mirë ndjeni ti Tenderi. Po jemi ndjeni, unë nuk dëshiroj të lëshohem në tratative në mes të operatorit ekonomik të rekomanduar për kontratë që në rastin konkret e përfaqëson zoti Gashi, edhe të operatorit tjetër ekonomik Ankus, siç ka qenë Monten 3 Group. Ato thjesht janë çështje të tyre dhe nuk bëjnë mirë absolutisht fare bile dhe neve na pengojnë punë gjithë ato që tash nisen nga thash e thanat prej skenave prapas skenave në cilat nuk ka qenë kurrë pranishme as e njoftuar OSHP-ja unë besoj që as autoriteti kontraktues në rastin konkret unë dua të them me 2-3 fjalë për mbledhje që me 20 qershor ne kemi pronuar një ankesë prej operatorit ekonomik Ankus Monten 3 grup me sa di, me po G3 grup, edhe I cili ka pretendu në ankesën e vetë se janë shkel një sër nenësh të ligjit të procedur, të ligjit të mbi prokurimin publik, po edhe të rregullores së SHP-s, dhe ka qenë pretendime mjaft serioze. Edhe konform këtyre pretendimeve, ne kemi për detyrë ex officio, do thotë, me caktu një ekspert shqyrtus. Fillimisht kemi caktu ekspertin shqyrtus nga matë përgaditur që ka SHP-e, po jo vetëm SHP-e, po besoj që edhe më gjërë, është zotit Zeqir Fetoshi. Dhe kur kemi parë se kemi të bëjmë me një aktivitet prokurimit, do të thot me instrumente, pajisje të ndryshme, për të cilat duhet jetë një ekspert I IT-s, atëherë me një herë kemi kërku edhe një ekspert tjetër, tjashtëm, ekspert teknik quhet, do thot Ardian Hasani. Pse s'ka qenë pranëshëm në ditën për cilën po thot zoti Lutfi Gashi? Kur s'ka qenë pranëshëm? Ai tash të seraj. Edhe vetëm lejoni po. Ne shkojmë më konkret sepse po nuk ka qenë ikën, shkojmë. Nuk ka qenë pranëshëm aty, ka arsitu do thot mos prezencën e tij se ka udhtu jashtë shtetit. Me sa di unë ka qenë në Francë apo në Itali, më sa më duket ka qenë në Francë. Zoti po çka ka qenë se është I smur. Ditën në panel. Mu me kanë thonë që është jashtë shtetit. Mirë, po kjo nuk e ka prish e se... Shkelje ligjore, zoti... Jo, nuk është shkelje ligjore. Po gjamos me qenë... Jo, absolutisht se bara kryesore I bjene dhe bi? Ekspertit të brendshëm të OSHP-s. Se eksperti brendshëm I OSHP-s dhe vetë të paneli shqyfus... Qka ka thonë eksperti brendshëm I OSHP-s në këtë rast? Në këtë rast, eksperti OSHP-s ka konstatuar prej 4 pretendimeve të operatorit ekonomik Ankus, 3 janë të patekalushme, të pakalushme. Do të thotë se të kërkesat të specifika teknike të detyrushme, të cilat I ka kërku në dosje të tenderit autoriteti kontraktus, operatori ekonomik I rekomanduar për kontrat, nuk I ka plëcuar, si që është për shemull, autoriteti kontraktus ka kërkuar konstinus operating, që është volazh, në klapa UC, maksimumi rezidual, po voltazh, vetëm pak. 8 thyë për 20, mësë për 10 kA, që tensionet të jetë më I vogël, ose I barabart me 32.8 kW. Operatori I rekomenduar për kontrat, ka konkuruar me ofertën ti me 38.9 kW. Mërë në mëndë që farë distance, do të thotë... Kilovatë, zotë I ozë gjase, komplet I një të e të nuk I një jafë, në termat nuk I një. Edhe terminologi është e ka përfundoj. Shkelja tjetër, pastaj ka qenë se... Këtë janë shkelja të elektrës, apo? Ka qenë të elektrës, autoriteti kontraktus, për ka qenë, ka kërkuar për 20 QA, që është QA, ju e dini, ka ofruar... Kiloamper. Po, kiloamper, po, të ofruar tension më të vogël, ose I barabart më shumëti me 36.2 kV. Ndërsa, konsorciumi rekomanduar për kontrat, do të elektra, ka ofertuar me 43.8 kV. Qështja tjetër është kur gjatë fazës tenderimit, do thotë operatorët ekonomik kanë drejtë pysin
5 ditë para dorëzimit të ofertës bën sqarime rreth përmbajtjes së dosjes së tenderit ku kanë pyetur operatorët ekonomik se te rubrikat e kërkuara a duhet të plotësohen me yes ose no. Po. Edhe autoriteti kontraktues ju ka kthyr përgjigje ka thonë nuk guxoni ti plotësoni as me yes as me no, por thjesht duhet të plotësoni emrin, do të emërtimin, po vlerat konkrete të aparaturës me të cilët ka kërkuar. Mos e lëshohen pastaj në pretendime të tjera. Jo, që po ndalim këto adresove disa çështje zoti pastaj ka pas, Goshi. Po ka pas pengesa, ka pas pengesa se te një, do thotë kjo sipas OSHP-s po vjen që si kanë përmbush kriteret. Absolutisht, absolutisht. Nuk ka prapavi, nuk ka ndërhymje, nuk ka presion për OSHP-ja nuk është atë çtrime, edhe atë që e pa ditur, atë që ignorante, sa që të guxoj, do thotë nxjerr një vendim i cili është publik, edhe të jetë në kundërshtim me ligjin e përkurimit publik. Unë për provë si dëshmi, po ju paraqes edhe vendimin e fundit të gjykatës, do datës të parit 10 timujt 2014, akt vendimi gjykatës themelore në Prishtinë, ku i është refuzuar operatorit tashmo ankus, do të Karaglis edhe Elektros, i është refuzuar aplikimi masës përkohshme për ndërprerjen e kontratës. Ju lutem, prandaj nuk ju lutem, po mirë, akti para, besoj që vendimi numër 695 thyer për 2014 i datës të parit 10-2014. Nuk pojmojmë, na kemë shumë dokumente për të cilat ende nështë asë njëftu. Po duhet me qenë korrekt. Me gjithate, jo, nuk po korrekt. Operatori në fjallë, ose operatori ankus, nuk i ka bukë 5 pytja, zë gjosh, po i ka bukë 9. Dhe nga 9 pytje të cilat aj, mu i me thonë, përveç kësaj që i thuti në yes dhe no, që qëndronë, realisht dhe është, të gjitha jënë të paqena. Të gjitha jënë të paqena dhe jënë shpifje për të cilat kanë qenë të argumentuara. Jënë shpifje në vendimin publik të OSHP-s? Po, jënë të shpifje të operatorit. Mare, unë po flas për vendimin OSHP-s. Atëherë më jap mundësi të ata shërojt, lutëm. Dhe të gjitha nga nën pytjet të cilat ju thoni se janë vetëm 5, në fund ka ardhë se mbesin vetëm 2. Dhe ato 2 të cilat mbesin tani që janë valide, në asë njëra për tyre nuk jeni thirë, asë ju e asë autoriteti kontraktus mbi bazën e cilit nen ose cilit spik në ligjën e prokurimit, ju mundi me manu lukëthe. Tash, fillojnë, vetëm të lutëm, pse është do është jetë autoriteti eksperti shqyrtus në panel? Eksperti shqyrtus... Vetëm të amle, jërën për të ndërhyrë... Jo, jo, vetë, okej, së është problem. Athe, më falni, do thëtë se unë harova, po desha më thonë pak më vonë. Ne mbajmë seansa publike, edhe iftojmë gjitha palet në procedurë, duke përfshirë operatorin ekonomik ankues, të rekomanduarin për kontratë, me qenë se ligji nuk e precizon, ligji i përkujimit publik, autoritetin kontraktues, por me qenë se operatorin rekomanduar për kontratë ka interes juridik në rastin konkret, edhe kur këta kërkojnë me marë pjesë, ne nuk jam muhojmë, edhe bilja akumë dhonë dhe fjallën edhe këtina, gjë që në rastin konkret dhe duhet ishte si vëzhgusë. Pasi janë dhënë të gjitha prononcimet, të gjitha palëve në procedurë, i nderuar Gashi, pasi kemi nënshkru proces verbalin, bili kemi qentu nënshkru proces verbalin, ka përmendur Ardian Hasanin, se aj ka punu të operatorit ekonomik ankus. Ka qenë fjale e parë... Edhe i kom thonë, kjo qështje ka përfunduar. Vetëm pak, nuk qëndronë, zoti Hoxha vjen shukesh. Në momentin kur ne bëjmë, para se ta bëjmë hapjen e seancës dëgjimore, kam këtu edhe përfaqësuesin e autoritetit kontraktues, do të i bëjmë thirrje palëve, bëjmë njoftimin anëtarëve të panelit shqyrtues, prezantimin e tyre. A ka qenë puna e çmimit? Jo, edhe në detaj që se spjegum. A keni diçka ndonjë vërejtje rreth përbërjes panelit shqyrtues dhe ekspertëve shqyrtues, a ka ndonjë konflikt interesi? Edhe gjitha palët kanë thënë se nuk kemi asnjë problem, do thotë, vazhdojmë ato tjetër. Nuk ka problem asnjë. Pse nuk qëndrojnë? Proces verbali është. Me plot përgjegjësi morale dhe juridike nuk qëndrojnë. Fjalën e parë të cilën e kam potencuar kam fillu ti shprehi presionet të cilat mi ka bërë kompania në fjallë. Dhe kur ti ma ke marë fjallën dhe ke thonë nuk është qështje e panelit, unë këmë thonë, lutëm, veç pak, unë dëgjohë atër në fond, dhe unë këmë thonë, nëse nuk është pjesë e panelit kjo, në bazë të ligjit, në bazë të regulorës e OSHP-s, neni 28, mbi konfliktin interesit, e kom potencu me pik, Ardian Hasani ka qenë punëtor i kompanisë Monten, më ke pytë ku po edinë,
Kam thonë, ju jeni organ shtetëror, urdhonin atë kë, urdhonin gjitha trustin pensional e shenit që ka morë pagë prej kështu ka qenë. Dhe arsyeja e juaj ka qenë kështu. Kto është dash ta thush fillim të seancës dhe nuk është relevante. Kështu ka qenë, lutem. Dhe kjo, vetëm pak, lutem. Të lutem vetë ta bëj proces verbal. Tash nëse jo, proces verbal është abuzu, tash vjen vimi edhe te proces verbal. Nuk është precizu, nuk është përfshi as deklaratat e mia, as një pjesë e deklaratave të autoritetit kontraktues dhe aty është shkruar çka ka dash paneli shqyrtus ose vetë zoti Osh. A është e mundshme çtu me dola? Jo, nuk është e mundshme absolutisht. Mirë po është e drejtë, ekskluzive për ju them, e udhëhecit seancës, që në rastin konkret panelit, unë e kom udhëhec panelin, a i thjesht orienton deklaratat në proces verbal. A i thjesht dikton, do të thotë proces mbajtës, si çfarë. Me gjithë se asnjëherë nuk ndërhym, bile ne i dëgjojmë deri në fund ata. Veç proces verbali duhet me shënu gjithë shka që ka diskutohet. Pa dyshim, e kemi edhe profesusin e autoritetet, leta thot, mirë po. Zotë Ozja, është një pytje. A është e vërtet, këtë i kom përpara, që nën gjetje, apo nën vëreti nga operatori Monten dhe Getre. Dhe nga këtë këto, kur fillojnë antarët e panelit të bordit, juaj, ti bojnë pytje, sepse gjitha dokumenta, numri i madhi këtë ty në dokumentave, kanë qenë në dosin e tenderit, dhe fillojnë antarët e panelit me i bo ekspertit që ju e shuni ekspert ndër matë mjëtë, Zotit Fetoshi, aj nuk është në gjendje asë edhe njemi u përgjegjë, dhe thotë, ka qenë mirë që t'jetë edhe ekspertit teknik këtu, sepse unë nuk i marrë vesh këtu. Dhe cila ka qenë përgjegja, kur thotë nuk i marrë vesh, kur unë i thomë që këto e në referencat për cilin t'i thirësh, thotë unë nuk i kuptoj referencat. Dhe decidivisht dhe kështu tekstualisht, njeri prej antarëve të bordit që tash nuk ja diemnin, thotë, po këtu thotë nuk jesh ka merë vesh të t'ku... Jeni kapur fort pas degës e ekspertit teknik, por nuk ju mbarë, se kompetencat janë të ekspertit të bërshëm. Nuk e pata të kjartë, që ka dashtëm? Jeni kapur fort pas një degës thatë, unë për thëmë. Kompetencat janë të degës thatë. Dijo, unë në aspektin teknik, unë i balavachon me cilin dush, nuk është problem dhe do të balavachon me siguri. Tu nuk është përgjithsi e asë njërit për ekspertve. Ekspertit bërë një propozim. Qoftë teknik, qoftë eksperti brendshëm. Përsi kryesor ekskluzive, pse ka para palizi, është paneli shqyrtus. Edhe në deklaratën, e ta shumë po do të fletë vetë përfaqësuesi e autoritetit kontraktues, edhe në deklaratën e autoritetit kontraktues, kur është dorëzuar ekspertiza këtyre, edhe operatorit ekonomik ankues, shkruan decidivisht që po këtu për cilat fola, se keni bërë shkelje të specifikave teknike të detyrueshme, që ndrojnë, por janë minimale dhe këtu i ka vlerësua autoriteti kontraktues si devijime të vogla. O shkresa që ka dërzu vetë i ndëruari. Pastaj e njëta deklaratë e tina është proces verbal. Mirë po, në rase autoriteti kontraktues i vlerëson si devijime të vogla, paneli shqyrtues ka vlerësime tjera, edhe ka përgjithsinë. Prandaj, absolutisht më sotirë në Ardian Asanin, asë në ekspertin tjetër, por është përgjithsia panelit. Unë thirëm në organin shqyrtus prokurimit publikit, cili është obligus me mbrojt ligjin, dhe thirëm në autoritetin kontraktusi, cili e ka pas obligim me e zbatu ligjin ose me shfrytëzu ligjin. Absolutisht jo. Nuk, ndëgjojmë. Zoti Hoxha, unë nuk kam kurrë kundër Ardian Asanit, asë në qak ndaj kompanisë të cila ka bo ankesë, dhe absolutisht është e drejtë tina. Ankesa e ime është, ose kompanisë tonë është decidivisht ndaj organit shqyrtus, i cili kam e kryje me ndaj që ka abuzu, duke i shfrytëzu njerëz të përreth, përfshi edhe Ardian Asanin dhe shumë të tjerë. Dhe nuk po flasim për njerëz që janë këtu zoti Bashi, po gjithashtu ankesa për juve kanë qenë që keni pas çmimin herën e tretë, keni pas çmimin e olt. Edhe ju keni diskutu edhe me zotin Satar për këtë punë. Vetëm një herë zyrtarisht kam kërku dhe kam shku në zyre. Din zoti Ibrahimi që unë kam shku zyrtarisht, kam lypë së qarim. Qfar së qarim e ke lypë? Pse, qka është të ndodhë? Pse, kjo është një tem tjetër. Jo, është tem e diskutime. Në momentin kër kthehet nga OSHP-ja, zoti Ibrahimi ka pas obligim mrena 10 ditve në afatin ligjor që ta bënë rivlerësimin dhe t'ja këthen përgjegjen zotit Hoxha, sepse vendimi është në emën të Hoxhës apo në emën të OSHP-s. Dhe unë këm shku
Kam bë pyetje zyrtarisht zoti Ibrahimi, çfarë po ndodh? Pse nuk po e formoni komisionin dhe më fillu rivlerësimin? Edhe? Edhe sharrimet kanë qenë të shumë lojshme dhe në fund del ajo që unë e kom pa që është duke u zhvilluar, sepse zoti Ibrahimi i ka ik respektimit të afatit ligjor dhe më pas ka pasu një urdhër nga OSHP-ja e cila është në kronologji, nëse hyni dhe ishini të gjitha dosjet e tenderve të cilat janë problematik, janë zhvilluar në këtë formë. Nëse hym në website të OSHP-s, në këtë formë veprohet, sepse nuk ka rrugë tjetër. Zotit Ibrahimi ju kam drejtue zyrtarisht edhe me letër kur i kam thonë, Zotit Ibrahimi keni obligim ligjor me bo këta. A është bërë dhe komisioni e vlerësimin nga ana e Kosovës? Kjo është, jo. Zoti Ibrahimi leqe ka te kalua fatin ligjor, po ka fillu me ishkel procedura duke fillu rivlerësimin me të njëtin komision. Dhe arsytohet se komisionin e kam pas... Lutëm vesh pak. Kjo ka qenë kështu. Vetëm një moment. Lutëm të përfundoj. Komisionin nuk ka qenë njëtë. Me njëherë është formu komisioni tjetër. Unë po flasë para se mu formu komisioni tjetër, Zoti Ibrahimi. Dhe kjo korespondon me datat. Ajo ka qenë koha e pushimeve verore, ka qenë muaj gusht, dhe të sigurohen tre ekspertë të cilët ndodhen në përpushime verore të planifikuara 3-4 muaj e 5 ma herët, ashtu si shdo të nënkost, nuk është letë. Për shkak se është qështje e ndishme, është qështje e ekspertëve që kanë relativisht monopol në lamit e tyne, dhe na nuk mund të qesim ekspertë të cilët nuk marrin vesh për hirë të asaj se nuk i kemi aty. E kemi sakrifiku kohën disa ditë, dhe... Jo, tregojnë exakt sa ditë. Une, po thëmë dhe njëherë, në basë ligjit prokurimit publik, vlerësimi duhet të zgjasë 30 ditë. Në ditën e 30 jemi konë të gatshëm të bëjmë njoftimin për rivlerësim, ka ardhë një urdhënesë për agjencionin kundër korrupsion, i cili më ka detyru të ndërprej procedurën e vlerësimit, zotri, lutem mos e lëviz kokën, që urdhënesa ku është. Nuk është, me data, zoti Ibrahimi, po abuzon me data. Agjencioni kundër korrupsion. Zoti Ibrahimi, përmbaju komplet kronologjisë, mos abuzon me data. Vendimet i kemi. Sepse vendimin në antikorrupsion unë e kam dreguar. Dhe e di kur ka intervenuar antikorrupsion. Vendimi mu kur më ka ardhë po flasë, kush e ka dreguar nuk po më intereson, edhe kur e kini dreguar. Vendimi më ka ardhë me 0409 pej agjencion të antikorrupsion, ku më thuhet se... 30 ditë, do me thonë, 30 ditë pas vendimit o shëpës. Vlerësimi përfunduar. Me 0408 e ke vendimin o shëpës. Dhe pej datës 04 i ke pas 10 ditë rivlerësim. Kryetari organit shqyrtues prokurimit publik është prezent, i cili është njofësi më i mirë i ligjit për ta dokumentuar edhe njëherë këtë, se vlerësimi nuk mund të zgjasë dhe në 30 ditë në raste specifike edhe plus 10 ditë tjera. Në ditën e 30 na jemi konë të gatshëm ta bëjmë njoftimin mbi dhënje, ka ardhur nesër për agjencionet kundër korrupsion, i cili e ndërprejn të mos... Dhe ditë në bëjmë 30, po edhe... 30 sak? Po 30 sak, po... Sak, në ditën e 30, kur na kemi dash ta bëjmë njoftimin mbi dhënje, na ditë, vjen urdhënesa dhe thetë të ndërpritet evaluimi dhe të sillet lëndët në antikorrupsion. Të gjitha lëndë të kemi dërgu në antikorrupsion. Me legjë, dhe ditë me legjë, dhe ditë shtesë nuk bëjmë 30, po bëjmë 20. Dhe ditë thuhet që duhet ta informojmë o shëpën për veprimet e mora. Nuk thet askun, nuk e nënkupton ajo fjallë, që na duhet ta përfondojmë procedurën. Ju lutem të kemi të kjartë të terminologji. Terminologjia për 10 ditë me komision 3... Pse po thoni 30? Jo, se është ligji që dhe përcakton. Ligji është që përcakton se 30 ditë është vlerësimi. Atëre ju po pajtoni që është kështu. Do më thonë nuk ke pasur obligim. Po flasë vetëm për çështje procedurave. Unë po ja bëj një pyetje zotit Hoxha. Pse atëre mori urdhres të prerë mbi bazën e vendimit të datës 4 dhe thotë do të dënohet kosti jo më pak se 5.000 euro, ndërsa do t'i merret licenca për mos respektim të vendimit të datës 04-08. Kujt? Ju drejtohet kostit. Dhe decidivisht kjo është vendimi i urdhër i prerë, thot, për bishtinim, është kështu, thot, për bishtinim të vendimit të datës 04-08. Zotë Hoxha, kush ka bishtnu? Ka pas tentativa. Nga kush? Po, tashi nga kush, unë, për drejsa akum më shkru atë fjallë, dhe drejsa brenda... A fatit për 10 ditësh nuk kam pranu, do dhëtë një shkrejt për autoritetit kontraktus. Se pa zotit Gashin pas ka bishnu koste? Pa tashi, unë nuk du të hamëroj kostin, po dërisa nuk kom pas asë një shkrejt, lidhër me fillimin e rivlerësimit, unë pastaj kam pranu një kërkes për operatorit ekonomik Ankus, i cili ka qeni shqetsuar se autoritetit kontraktus
nuk ka marrë asnjë veprim dhe ne si OSHP jemi detyruar me u përgjegj pastaj operatorët ekonomik ankues edhe me bën një urdhëresë me ia dërguar autoritetit kontraktues që tashmë na fat jo për 10 ditësh, po na fat për 5 ditësh, do të thotë me një ndërmarrë të gjitha veprimet edhe me zbatu vendimin e OSHP-s. Po autoriteti kontraktues i ka dalë 10 apo 20, po i ka dalë 30. Çe nuk kupton, çka ka thonë vendimi i OSHP-s? Çka ka thonë vendimi i OSHP-s për kostin këtë rast, urdhëresa? Me çfarë të drejtë atëherë a priori të nesër në shpall fitues kompania e dytë, me cilin jo të nesër. Hajde të kthehemi se jo, të kthehemi ta marrim përgjigjen për zotin Ibrahimin Kon kur ju jeni shpall fitues për me çmem 1.911.000, domethënë çmimi ka ra. Ju jeni taku, e keni taku edhe zotin Lutfi Gashin, keni thënë edhe dje. Pas njoftimin mbillonje. E keni thirr kontaktu me zotin Gashin për shkak se zotë Nikoshi është involvum pjesërisht edhe në projekte tjera, kështu që edhe jemi takuar në zyret, zyrta është në zyret e Kostit. Kemi bisedu. Kemi kontaktu për tema tjera. Kemi bisedu. Edhe u qelë tema e qëti të ndire. Tema e sakt ka qenë kjo. Në bazë të informatave të ekspertve, në bazë të analizave të tregut, në bazë të gjithave që kemi marë, po të pysë shoshnisht, a mund të mbulohen ju me këtë shmim, si arsye që duhet ta dini se në kost po implementoni projekt dhe nuk mund të keni asnjë shpangje nga kvaliteti i teknologjisë të ofertuar. Zoti Gashi më ka thonë, po, është vërtet që unë e kom shku me fitim më të vogël, po unë jam koni kënaqur me një fitim minimal. I kom thonë, shumë rregull, vazhdojmë tutje, edhe mandej kanë pasu procedurat edhe çështjet që kanë pasu. Kjo ka qenë e vetmja bisedë ime me Lutfi Gashin. Shumica këtyre çështjeve u përmenden, mundem edhe me i përsërit, në kronologji, por... A ka domë që këtë ndërë që nësë është 2 vjetë që 1 vjetë e gjysë? Pre 2013, jemi gati në fond viti 2014, që 1 vjetë e gjysë, po zotë një tenderë i kostit i rëndësishëm. A ka domë për Kosovën që këtë ndërë, zotë i... Tenderi është i rëndësishëm. Shtrohet pytja. Shtrohet pytja. Qysh po veprohet tashë? Jo, në shtroha pytje, a po i bëhet dëmë bugjetet dhe shtetit Kosovës? Jo, nuk i bëhet dëmë bugjetet dhe shtetit Kosovës, sepse tani për tani, mungesin e këti tenderi, e kompenzojnë njësor të cënë egzistojnë në nivelli 110 kV. Në nivelli në tensionit më të lartë. Ku ka qenë më parë... Veç jemi të ble pa i se 400 mjera o ma shtrejt. Jo, ta shosht e më tjetër kjo. Na përflasin për gjësi për tender, nuk përflasin për diferencat shmimeve. Ju njëherë më pytët, a i bën dom? A i bën dom? Dom për flasë. Dom, a i bën? Dom, ne i kemi matët në nivellin 110, dhe me kecin kemi marveshet që deri në implementimin e projektit, kalkulimin e humbjeve e bëm me përlogaritje. Me momentin kër implementohet këj projekt, ato humbje kanë me qenë shumë sakt të matëshme, ashtu si që tha dhe zëndikoshin fillim, dhe në të gjitha nivellet 35-20, na do të kemi njësort dhe do të bëhet matjet e sakta. Kështu që nuk bëhet fjalë për dëm, përshkak se na ato humbje kalkulujem për mes për logaritje, se matjet bëhen vetëm për qështjet humbjeve, edhe matjeve, normal. Por, duhet të kthehem edhe njëherë se autoriteti kontraktues dhe zyrtari i prokurimit në kost vepran ekskluzivisht në bazë të ligjit të prokurimit. Vepran... Po në bazë të ligjit, po si pas gëzotit Gashi, nuk janë respektu procedurat. Nuk janë respektu procedurat. Ne, kure kemi shpallë, si autoritet kontraktues për herë të parë, zotit Gashi për fitus, ne kemi mendu se ato lëshime, duke logaritur diferencën qmim, janë të vogla. Por lëshimet kanë qenë evidente, ato nuk e mohoj, por si bas panelit qëtus dhe bordit të OSHP-s, ato lëshime dhe më thënë janë të pati i kalushme për shpallur të përgjeshëm një të ndërë. Unë mendoj që Zotë Ibrahimi përjep kaj ose pe minimizon në gjarin dhe unë mendoj që nuk është në regu. Pytja është sa është dëmtu bugjeti i, unë mendoj kështu ishte, bugjeti i shtetit dhe këtë rast i kompanis direkt. Është 419.000 euro. Dhe ju duhet të thoni exakt populatës që të gjitha kompanit i kanë brendet e njëta dhe e potencohet që më parë. Janë brendet lider. Janë lider. Dhe një sort janë potencohet të produsë landis e ngjirë nga Zvicra të gjithë kompanive.
Domethënë kjo është e vërteta. Dhe këtë numër, njëtet pajisje 400.000 euro më shtret janë problema. Janë 400.000, 419.000 euro janë tani i paguajnë këta më shtret me një vendim të OSHP-s. Dhe un po du vetëm një çështje me pastru para popullatës sepse Zoti Ibrahimi dhe Zoti Hoxha jam shumë i sigurt që e din me pikë dhe presje. A kanë në rastin të lutem, po, në rastin kur ka fillu rivlerësimi, Zoti Ibrahimi nuk po e tregon sinqeritetin që ka fillu me komisionin e vjetër dhe ai i cili e ka ndërprer këtë proces, tu e po ngjarit në çfarë rrugë po shkojnë, un kam bë kërkesë në KRPP për interpretimin e nenit të ligjit të prokurimit çka nën kupton kthimin në rivlerësim. Shkon për fond. A ke paraqit rastin dikon tjetër në institucione tjera? Po edhe në prokurorinë speciale. Prokurori speciale. Dhe në antikorrupsion. Mirë po, në këtë rast, po du me shfrytzu rastin që antikorrupsioni këtu, si pas me ka dështuar absolutisht, ka dështu dhe me tendencë, apo me neglijencë, nuk e ka kry punën për qëfar është i thirën, absolutisht. Si pas porosit që kemi më nga Zoti Preteni, a na tha që janë të punu në këtë rast, shojmë rezultatet në ditët dhe e muajt në vazhdem. Si pas OSHP-s, a ka përfundu kë proces, kë tender? Ky proces konform në 130 të ligjit për prokurimin publik, paragrafi 2, vendimi i OSHP-s është definitiv, është i fuqisë së prerë. Kundër këtij vendimi, palët e interesuar, respektivisht operatori ekonomik i rekomanduar për kontratë apo autoriteti kontraktues në rastin konkret, mund t'i drejtohet gjykatës themelore dhe atë përmes padis në afat për 30 ditësh. Mua po vjen keq që një numër i caktuar i operatorëve ekonomik do thotë mashtrojnë që në fazën e parë me një projekt, ku diunë nuk dëshirojnë të flasë më shumë, edhe pastaj ngulin këmbë, mbesin pikrisht pengja të mashtrimi, edhe pastaj lypin rrugdalje edhe të prokurorisë speciale, edhe të agjencioni antikorrupsion. Ne kemi marrë një vendim unanime. Faleminderit, s'po e zgjasim më shumë, sepse jemi në fund, s'po e zgjasim më shumë. Shikoj nderuar, ne dëgjuam dy palët, edhe palën ankuese, kompaninë Elektra, përfaqësuesin e kompanisë Elektra, edhe OSHP-n dhe Kostin, këtë rast shpallsen e këtij tenderi. Ne do ta përcjellim çështjen e këtij tenderi natyrisht edhe te institucionet tjera për cilat u adresuese do të shohim se a do të ketë lëvizje edhe nga prokuria, edhe nga agjencia, si do të shtjetë, ishte kjo e tëra. Ju vazhdoni të shkruani edhe raportoni për temat të tila në kalzo.com. Dere të ajnë të nashme, nga unë Muhammed Harullo, natën e mirë dhe mirë mbeqe.